janë identifikuar nevojat për blerjen e aparaturave. Të gjitha këto nevoja i janë paraqitur Crown Agent, e cili në bazë të marrëveshjes ka mandatin që të siguroj blerjen e pajisjeve sipas kërkesave tona. Kanë ardhur dhe kanë bërë identifikimin e hapësirave se ku do të vendosen ato pajisje. Parashifet një CT për neurologjit blihet për klinikën e neurologjisë, parashifet një aparat i rentgenit i cili do të shërbejë në klinikën e infektologjisë, parashifen sigmoido kolonoskop për gastroenterologji, bronkoskop me mundësi për patohistologji në pulmologji dhe janë në procese sipër. Kemi një komunikim të vazhdueshëm me Crown Agent edhe me përfaqësues të ambasadës të përfaqësisë japoneze. Për çdo fazë, për çdo risi, se deri ku ka arrit procesi, njoftohemi. Tash është në procesin e tenderimit. Një gjatë që ka njoftu Crown Agent është se edhe mas procesit të tenderimit, aparaturat të cilat do të blihen nga operatori ekonomik i shpërblyer, do të prodhohen. Nuk janë të prodhuara, për ata zgjatë edhe koha e shipment, e transferimit këtyre aparaturave, dikun mesi i vitit, dikun afër shtatorit vitit 2019, do t'i kemi këto pajisje këto. Kemi edhe qeverinë italiane, e cila po ashtu në kardiokirurgji ka ofruar një donacion në vlerë 3.5 milion euro, dhe kjo nuk ka shumë ditë që është bërë firmosja e marrëveshjes, është një vazhdimësi e donacionit italian. Projekti me partnerin Strategic Lux Development, projekti KSV-017, gjithashtu është një prej donatorve më të mëdhej, është edhe në parim kryesues i Komitetit Donatorve Qeveria e Luksemburgut këtu në Kosovë, sa i përket investimeve në shëndetësi, me masën monetare më të madhe, ndonëse që e investon në sektorin e shëndetësisë.